Jo më kot media të kanë etiketuar si perandori të verbërve, pasi pasuria që zotron Sinan Tafaj, kreu i shoqatës të verbërve të Shqipërisë, është maramendse. A një raport ka mësuar se thesarit Tafajt i shtohet edhe një pallat peskatësh, që po ndërtohet në zonën e Linzës në kryeqytet. Ky objekt peskatësh, që ndodhet pas kurrizitim, është në pronësi të kryetarit të shoqatës së të verbërve të Shqipërisë, Sinan Tafajt. Në fakt, ky objekt është vetëm njëri prej atyre të listës së gjatë që kryetari i shoqatës së të verbërve zotëron dhe që mediat i kanë publikuar ditët e fundit. Sipas dokumentit që disponojmë, ky objekt peskatësh është ngritur mbi një trull me sipërfaqe 960 metra katror, ndërsa sipërfaqja e katit të parë të objektit është plot 144 metra katror. E gjitha nën pronësinë e Sinan Tafaj. Objekti përbohet nga një kat nën tokë, tre kate banimi dhe një kat i tërë është lënë si papafingo me një taracë të madhe verore. Ndonëse aktualisht në objekt nuk po punohet, banorët e zonës na tregojnë se pallati ka nisur të ndërtohet vetëm 2 muaj më parë, dhe si shikohet edhe nga pamjet, punimet kanë ecur me ritme të shpejta. Aktualisht godina ka përfunduar si karabina, por prania materialeve të ndryshme të ndërtimit dhe shpejtësia me të cilën po punohet, tregojnë nxitimin e Tafajt që ajo të përfundojë sa më shpejt. Banorët na tregojnë se Sinan Tafaj kujdeset personalisht për mbarvajtjen e punimeve, pasi sipas tyre ai vjen her pas here që të inspektojë pallatin, që po ngrihet në zonën e Linzës. Në fakt ky objekt i shtohet listës së gjatë të pronave që zotëron kreu i shoqatës së të verbërve të Shqipërisë, Sinan Tafaj, listë kjo që është bërë publike nga gazeta shqiptarja.com. Pas denoncimeve të bëra nga shqiptarja.com dhe një raport se kreu i shoqatës së të verbërve Sinan Tafaj ka abuzuar dhe me fondet prej 1.14 milion dollar të destinuara për ndërtimin e një qendre kombëtare të riabilitimit të verbërve, Ministria e Mirëqenies Sociale ka ngritur një grup auditi për të monitoruar mënyrën se si janë përdorur këto para. Ministri Rion Velia e shprehuri vendosur se nëse do të konstatohen shkelje, të gjithë personat përgjegjës do të kallëzohen në prokurori.